Këtë vit maturantët për të ju nënshtruar testit të maturës shtetërore do të duhet të aplikojnë në platformën e Kosova. Reforma ka ardhur me kërkesë të Ministrisë Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit. Udhëzuesit rreth metodës së aplikimit janë shpërndarë te maturantët përmes sekretarëve të shkollave që në rastin e këtij procesi janë koordinatorë. Forma aplikimit përmes kësaj platforme është nxënësi ta ketë llogarinë vet edhe numrin domethënë personal. Forma aplikimi do të monitorohet nga Agjencioni i Shërbimeve Informative, do të thonë çdo ndrim që do të bëhet ose ndryshim ndërkohë, nëse nxënësi nuk e ka aplikuar, ka pas gabime, atëherë përmes kësaj agjencioni duhet me intervenu, domethënë vet shkolla. Nxënësi gjatë aplikimit do ta merr domethënë do t'i merr dy mesazhe. Mesazhi i parë është që i tregon domethënë përmes messengerit ose përmes emailit do ta merr që i tregon se ka aplikuar në mënyrë të suksesshme. Kurse mesazhi i dytë është që atë mesazh kur ta merr duhet mi printu nxënësi, sepse në atë mesazh është numri ose kodi unik i vetë nxënësit, që atë kod duhet ta shënojë flet përgjegjen nxënësit. Domethënë pa atë kod ose pa atë flet nuk mundet nxënësi më shkuar në mukyçe në test maturës. Këpus ka tha se Drejtoria e Arsimit i ka bërë të gjitha përgatitjet për zhvillimin e këtij testi, ndërkaq këtë vit shtoja jo pritet të marrin pjesë rreth 1000 maturant. Testi do të mbahet më 22 qershor. Këtë vit presim domethënë që të aplikojnë testin maturës 990 nxënësa. Do të thonë 990 nxënësa aplikojnë si maturanta. Prej tyre, do të thonë qendrat tona janë afërsi 7 qendra. Në secilën qendër do të jenë 150 nxënësa, po secila sallë do të ketë maksimum 15 nxënësa. Ne vetëm kemi filluar të pranojmë ankesa nga maturantët të cilët nuk po arrinë ta kryejnë aplikimin me sukses, dhe për këtë KPUS ka tha se edhe sot është zhvilluar një takim me të gjithë koordinatorët e shkollave dhe askush nuk e ka paraqitur këtë ankesë. Po unë besoj që ndoshta ngarkesa e sistemit nuk e lejon të ton muqas. Po afati i aplikimit është prej domethënë 27 maj deri afërsisht me 10 qershor. Kështu që kanë kohë. Këtë vit maturantët nuk do të jenë si deri më tani në një qendër një drejtim. Një klasë do t'i ketë 15 maturantë, të cilat do të jenë nga drejtime të ndryshme, me qëllim të evitimit të ndonjë bashkëpunimi mes tyre.